sepse kemi diskutuar edhe atë ditë, dhe si që thash, nuk janë tipikisht ndërtime të bëra abuzivisht për t'ju shmangur ligjit. Për ndërtime të bëra nga nevoja, ndërkohë që në kushtet e pamundësis ligjore, njerëzit kanë vazhduar t'i bëjnë. Kjo nuk do të thotë që kush do të vëri një gur pa leje, mututje, do të tolerohet. Kjo do të thotë që në atë fazë kur këto kanë ndodhur, nuk ka pas faktikisht as edhe një vëmendje nga bashkia. Zero. Sepse bashkia është shumë e rëndësishme në të proces. Dhe një nga arsyet pse kjo po ndodh sot dhe nuk ka ndodhur më parë, nuk është vullneti i qeverisë. Se shumë shpesh njerëzit e kanë vështirë ta kuptojnë këtë gjë. Dhe gjithmonë njerëzit kanë tendencën që të shohin lart në maj te qeveria mundësisht e zyrës kryeministrit edhe për një problem të furnizimit me ujë në një lagje. Por ligjërisht këto janë punë të ndara. Dhe një pjesë e këtyre punëve janë punë të pushtetit vendor. Ka shumë njerëz sot akoma që vazhdojnë thonë, po pse u kujtut për Shkodrën kaq vonë? Ne nuk kemi kujtu për Shkodrën vonë. Po ne nuk na është dhënë mundësia të bëjmë më shumë. Sepse është e pamundur që qeveria të bëjë diçka e cila kërkon vullnetin dhe kërkon bashkëpunimin e bashkisë, pasi është në shkelet ligje. Aq e vërtet është kjo, sa në një rast absurd, një individ, nuk ka rëndësi emri, po mund ta merrem në mend se nga çfarë lloj drejtimi vjen individi në fjalë, ka çuar në SPAK, Bashkinë e Lezhës, për shkak se ka riparuar trotuare që sipas këtij individi nuk janë në kompetencën e Bashkisë së Lezhës, pasi në fakt janë trotuare që gjenden në një rrugë hyrëse kombëtare në Shëngjin. Një çmenduri. Por vërteta është që pa bashkëpunimin mes dy institucioneve dhe pa ndërveprimin mes tyre, edhe kur bëhet diçka komplet me vullnet mirë dhe tërësisht e justifikuar se s'mund ta lësh grop trotuarin aty, ndërkohë që qeveria dhe autoritetet qendrore janë shumë larg nga ai trotuar i vogël që në fakt është punë e përditshme e bashkisë, është e pamundur që të bëhen gjërat dhe të bëhen si duhet. Kështu që arsyeja që sot ky është një proces i realizuar dhe është një zotim i mbajtur në një kohë kaq të shkurtër, është e para sepse puna përgatitore ka qenë bërë, e dyta sepse Bashkia e Shkodrës është diçka krejt tjetër sot. Është diçka krejt tjetër sot. Dhe kryetari i bashkisë, besoj unë tani se ju e dini më mirë se unë, ma ha mendja në këtë kohë që është në kryet bashkisë, ka ardhur këtu në thet më shumë se të gjithë kryetarët e bashkive të Shkodrës në të gjithë historikun e tyre. Kur unë erdha herës tjetër, disa nga ju më thanë, shera parë që na vjen kryeministër. Tani është era dytë, në një kohë shumë të shkurtër. Sepse është një punë për të bërë, është një fjalë për të mbajtur, dhe për më tepër, sot Thefi nuk është thjesht një fshat. Dhe ju nuk jeni thjesht banor të një fshati. Sot Thefi është një destinacion europian, turistik. Dhe ju duhet ta ndjeni dhe ta kuptoni
që keni një përgjegjësi dhe mision për te shpistuj. Sepse sa më shumë ju t'jeni të vetëdijshëm për këtë, aq më shumë do t'jeni dhe vetë ju roje, në kuptimin e mirë të fjalës, të gjitha punëve që bëhen këtu. Qoftë të cilësisë punëve që bëjmë ne që bëm bashkia, qoftë edhe të mos lejimit të asnjërit prej jush që të bëjnë gjëra që janë jashtë asaj mënyre se si duhet ndërtuar këtu, se si duhet shkuar përpara këtu. Sepse projekti që ne bëm me Fondin Shqiptar të Zhvillimit për riparimin e çative dhe për kthimin e shumë çative në identitet. Ju e dini shumë mirë që ju ka sjell shumë më tepër fuqi për ta traktuar turist. Por ama nëse dikush çohet dhe bën një çati të kuqe me tjegulla si në jug, atëherë prish gjithë harmoninë. Bën një gjë që vret syrin. Dhe çdo vrasje syri ul numrin e turistëve, ul interesin e turistëve. Këtu syri nga do që të rrotullohet duhet vetëm të shijoj edhe të mrekullohet, jo të vritet. E njëjta gjë me infrastrukturën, edhe në kuptimin asaj që thash, të qeni të roje që gjërat që bëhen të ruhen, të mbrohen, dhe mos prishen. Besoj që brenda vitit, rruga e Dukagjinit do të përfundoj. Do të hapi një tjetër perspektiv, do të hapi një tjetër zonë magjike që praktikisht është e pa vizitushme ose sot vizitohet me vështirësi shumë të madhe për shkak të asaj infrastrukture, po do të hapi një tjetër hapësirë për investimet e banorëve dhe të shumkujt që është në emigracion. Dhe jemi duke e përfunduar atë paketën e maleve që ju thash ku erdha këtu, në mënyrë që t'i japi mundësi të gjithë atyre që janë në emigracion që të kthehen, sepse Benedi më thoshte që ka kërkesa gjithmonë më në rritje për të kthyer dhe për të investuar në tokën e tyre që nuk e kanë sot me letra. Prandaj dhe ne po ndërtojmë një program të veçantë për malet që të mund të jepet toka, të mund të jepet mundësia që të ndërtojnë me leje, për para se sa të marrin titullin përfundimtar pronësis. Në i marrëdhënie, drejt për drejt me shtetin, me atë që ranë e famshme një euro për të marrë tokën për të ndërtuar, dhe ndërkohë vazhdon proceset, por ama jo tokës e jotja, nuk ta merë njeri dhe duke pas kontratë me shtetin, ti mund të shkosh në bankë. Tek banka, do të bëjmë një tjetër ndërhyrje për të vënë një garanci shtetërore për kredit tuaja, sepse pash disa marrëveshje me bankat të pak njerëzve këtu me interesa shumë të larta, edhe këtu do të bëjmë një ndërhyrje që ta lehtësojmë, dhe në këtë mënyrë të mbyllim gjithë ciklin dhe t'i japim mundësi atyre që janë jashtë që t'i investojnë këtu. Kanë filluar t'a bëjnë, por me drejtën e Zotit, aty ku nuk kanë letrën e tokës, e kanë shumë të vështirë për shkak se nuk kanë mundësi të marrin asnjë lloj kredie mbështetëse. Dhe përfitoj nga rasti se ju e dini, po nuk e dini ata që na ndjekin. Shefat e kuzhinës këtu në Theth marrin deri në 2000 euro rrok në muaj. 2000 euro.
2000 euro pag në muaj, një shef kuzhine që i merë këtu, por nga në tjetër, këtu nuk ka as nevoj që të ketë një shpi me qëra, si që ka kur punon kuzhin në Greqi, as që të marri makinën e të shkoj të vi nga puna në shpi, nga shpia në punë, të hargjoj karburant për ditë, as që të paguj taksa si ato që pagun ai që i merë ato 2000 euro dhe që nga njerë si merë fare se merë shumë pak në Greqi, dhe në fund të muajt, ati shefit kuzhinës tu, që edhe të ngrënën dhe të pirën e ka po këtu, edhe krevatin për të fjetur e ka po këtu dhe nuk e pagun, i mbeten gjitha dhe lek. Llogaria është e bërë për gjithë ata që duan ta bëjnë llogarinë duke pa faktet. Ata që duan ta bëjnë llogarinë duke dëgjuar televizor, nuk i del kur llogaria. Dhe ajo që vjen e fundit, po jo për garancia, është që siç edhe sot ne nuk do ta mbyllim të takim duke dhënë titujt e pronësisë, prandaj do japim pak titujt pronësie kështu në këmbë, pastaj tjera do t'i merrni më pas. Po do t'ju prezantojmë edhe planin e investimeve të reja që do bëjmë këtu. Është i plani punuar nga bashkia me një grup arkitektësh të talentuar dhe për cilin ne kemi përgatitur edhe fondin e nevojshëm që ta fillojmë dhe që të përmirësojmë më tutje infrastrukturën e përbashkët këtu dhe të adresojmë disa nga ato problemet që ju keni. Unë besoj që sot mja e thethit dhe e gjdo kujt që investon në agroturizm në Shqipëri është shumë e qartë, por e nesërmja jo mas 100 vjetësh, e nesërmja mas 4-5 vjetësh do tjetë e jashtë zakonshme. Do tjetë jashtë zakonshme. Numëri i turistëve ju e shifni që po rritet në mënyrë mbreslënëse. Po ajo që ne duhet të kuptojmë është që ne turistëve duhet i japim cilësi. Duhet i japim gjëra që nuk i gjejnë dot kund tjetër. Dhe për këtë na duhet bashkëpunimi madh. Se nuk duhet vim pikën që mbasi turistët të vinë një herë, mos duan të kthehen më dhe të fillojë dali fjala që shërbimet janë dobta, ndërtimet kështu, ato ashtu, marit janë bukra, po, se marit bukra kanë qënë gjithmonë, dhe aty kanë qënë. Po këtu, juve bënit protesta në Shkodër, për para bashkis, për të hapë rrugën në Qershor. Ojo, ja. Në Qershor, zbritësit poshë me parula, i bishit nga Dukagjini, a ku di unë, 8 orë, nga rruga Dukagjini, 8 orë, rrugë, për të ngritë ato parullat për para bashkisë që luftonte me komunizmin. Bashkia s'kishte kohë të merrej me rrugën tuaj se do luftonte komunizmin, që kishte vdek, se mos kishte vdek komunizmi nuk i vinte rradha atyre të futeshin ke dera bashkisë. Dhe kjo nuk ishte para vitesh. Kjo ishte vetëm për para disa vitesh. Sot rruga është e hapur dhe është e hapur dimër dhe verë, kështu që nuk është më turizmi i verës e pastaj ndimër si ariu mbyll mrena rrethu nga bora për gjumin e gjatë dimrit, po është turizm dimër verë. Është 12 muaj turizm këtu. Dhe të gjitha këto së bashku janë arsye për të besuar që më e mira është gjitha për para. Unë ju falenderoj shumë për durimin e madh heroik që keni pas, edhe për mikpritjen, dhe po shpërndajmë disa nga titujt e pronësisë të tashë, dhe pastaj këtu i keni, nuk ikin,
janë 200 që do të marrin titullin e pronësisë. Të lutem të përvazhdojmë. Edhe do të fillojmë nga